Nejse, rrasja. Oj, ti e bo fantazën gjithë këto dit, ku je ka unë? Oj, kom pas do sene importante për mi ba, të tarsishme, hajt. Ki që jo, ka unë me bo që s'të më këtë thirë heqa? Ah, kjo ka shok jem. Ta eksploroj pak shpinë, okej, qëtu më i më mshef. Qëtu e pas në garazhën. Okej, më fal njeri. Okej, get car key. A, me shku me marrë çelësin e kerrit. A, që ky ka çelësi kerrit, a? Bro, e mora çelësi. Po, e mora. Okej, ta msheli derën se po na hen ai kush. O, far kerrit bukur, pas në të kuq. Bro, shonike që i zoni televizor dhe këto. A, me hip në kerr. Bro, po ka glitch që ka pak le Robloxit, nuk e di për shka. Okej.